Ja si kam kryer marrëdhënie me dy shoket e burrit njëkohësisht. Jam Edlira, 36 vjeçare. Jetoj bashkë me burrin me të cilin kam 5 vjet që jam martuar. Me burrin jam njohur vet dhe e kam marrë me dashuri. Ishte dashuri me shikim të parë. Edhe pse e kam tradhtuar me dy shoket e tij njëkohësisht, unë prapë dua dhe nuk është që dashuria ndaj tij më ka humbur. Përveç kësaj, edhe kur kryej marrëdhënie, është shumë I mirë. E bën atë punën shumë mirë dhe pas çdo marrëdhënie me burrin, ndjehem si një flutur. Po ashtu, ndjehem shumë e plotësuar, sepse ai më përmbush të gjithën. Burri që të më bëj mua të lumtur, ka hequr shumë në jetë, sepse ai vjen nga një familje fshatare e varfër. Por më një herë, pas martesës, pasi u martua me mua, ai I ka përveshur mëngët dhe ka punuar aq shumë të rjetën e ti, vetëm që mua të mos më mungoj asgjë. Është munduar shumë që të më plotësoj të gjitha dëshirat. Edhe unë vinë nga një familje e varfër, dhe gjithmonë kam dashur që të kem një jetë luksoze, dhe falë burrit tim e kam arritur atë. Jam martuar dhe kam qenë e pa shkollë. Burri ka punuar shpesh edhe dy punë njëkohësisht që të fitonte parat që të më dërgonte mua në fakultet, dhe kam diplomuar mbas martese. Pastaj më ka dërguar në autoshkollë që të pagjisesha me lejen e qarkullimit. Dhe pastaj edhe më ka bler vetur. Dhe jo vetur do si do, por më ka bërë dhurat veturën e ëndrave të mia. Çdo vit kur sen para që të shkojmë së bashku në pushime verore, sepse unë gjithmonë kam dëshirë që çdo vit të bëj plazh dhe burri punonte aq shumë sa që asnjë vit nuk na ka shkuar pa I kryer pushimet verore. Me pak fjalë jam e lumtur dhe jam shumë e fat që kam një burr të tillë. Por unë prapë se prapë e tradhtova atë me dy shoket e tij njëkohësisht. Kemi kryer marrëdhënie në një hotel me të dy ata. Por se si arritën gjërat deri këtu, do ju tregoj tani. Një mbasdite kisha dalë me disa shoqe për kafe në një lokal. Pasi ulem dhe e bëm porosin, vura re sa aty ishin edhe dy shoket e burrit tim. Edhe ata me panë dhe me përshëndetën. Por gjithmonë rrinin duke me shikuar, dhe jo si hereve të tjera, por me një shikim shumë tërheqës dhe her pas here, edhe me busjeshnin. Mendova që e kanë vetëm nga që jemi takuar rastësisht dhe po e bëjnë këtë gjë në shenjë respekti. Por si do qoftë, ata edhe e tepruan pak, sepse ma bënin me sy her njeri dhe her tjetri. Me vinin në siklet sepse nuk doja që shoqet e mia ta verenin këtë gjë, por sigurisht edhe e verejten, sepse të gjitha shoqet me thanë që kush janë ata dy burra që po të shikojnë tërkohen. Por unë I thash që janë shoket e burrit dhe vinë shpesh herë tek ne dhe e bëjnë këtë gjë vetëm në shenjë respekti. Vazhdua muhabetet me shoqet dhe pasi kaluam rreth një orë duke biseduar, paguam faturën dhe u çuam nga lokali. Me shoqes së bashku e bëm një pjesë të rrugës bashk, pastaj u ndam në drejtime të ndryshme. Ndërsa unë po vazhdoja rrugën vetëm, sepse isha duke ecur në këmbë. Kur arrita tek një kryqëzim, me afrohet një makinë dhe pash që brenda ishin ata të dy, pra ishin të dy shoket e burrit që kisha parë tek ai lokali. Njeri prej tyre nxori kokën nga xhami I makinës dhe me tha, Edlira, hajde hyp në makinë, sepse e kemi rrugën nga shtëpia jote dhe do të dërgojmë ne në shtëpi. Unë u vura pak në sikletë që t'ju them të drejten, dhe pa menduar mirë, hapa derën e veturës dhe hypa mbrapa.
Ata me pyetën si kisha qenë dhe nga e kisha burrin, e gjërat e tilla. Pastaj njëri prej tyre me tha, që I pam ato shoqet e tuja, nuk ishin keq, por prap se prap ti ishe me e mira ndër shoqe. Mua mu be qefi dhe qesha. Prandaj, kur ai me pyeti, nëse doja që të shkoja me ta për të marrë një porosi diku, sepse ata kishin edhe një punë para se të me dërgonin mua në shtepi. Për të mos ju prishur qefin, pasi ata me respektuan që të me qojnë në shtepi, unë pranova dhe ju thash që nuk ka problem. Gjithë rrugës ata vazhduan duke me ngacmuar dhe duke me bërë komplimente. Unë kisha veshur një fund të zi që me arrinte deri tek gjuri. Kisha veshur geta dhe një këmishë të bardhë dhe sipër e kisha një palto. Por sidoqoftë, shoku I burrit I cili ishte duke vozitur, syt I mbante në pasyrë dhe me shikonte poshtë këmbëve. Por po ashtu, as nga gjoksi im nuk I hiqte syt. A mund të të bëj një pyetje, me tha njeri prej burrave. Po I thash, me tha gjoksin të vërtet e ke, apo e ke bërë operacion, sepse e ke shumë të bukur. Po çfarë operacioni, ja ktheva unë, sigurisht që tetimin e kam. Kështu thonë të gjitha, tha ai, por pa e provuar, nuk e besoj që ky është gjoksi jot me të vërtet. Si me inat I thash, po provoje nëse unë e kam të vërtet apo jo, sepse nuk kam asgjë për të fshehur. Ai duke busjeshur, zgjati dorën, mi zbërtheu kapsat e këmishës dhe me futi dorën brenda. I vërtet duket, tha pastaj, dhe shumë të mire paske. Por ai vazhdonte të me fërkonte gjoksin dhe duhet që ta pranoj se po me nxente pak. Filloj që të me pëlqente. Nuk e kisha trathuar as njëherë burrin dhe tani, si pa kuptuar, kisha përfunduar në atë situatë, por po me pëlqente vazhdimisht. Prandaj, kur ata të dy ndaluan makinen para një hoteli dhe me pyetën nëse doja që të shkoja me ta. Ula kokën dhe nuk dija se çfarë të mendoja, por ju thash po. Njeri prej tyre u ndal dhe mori çelësat. Unë gjitëm siper dhe hymë në dhomë. Ata me ule në shtratë dhe me vunë në mes. Njeri ma zbërthen të këmishën, dështa tjetëri, me puthte në qafë. Unë vetëm filova që të renkoja pak. Duart e tyre me ishin futur poshë fundit tim dhe po me ullin getat. Pastaj me ngritën e këmbë dhe me hoqen të gjithë fundin po ashtu dhe breket. O zotë qëfar të pastë me që paske, me tha njeri dhe me gjuajti me pëllëmbë. Qeshëm të tre. Filuan të me preknin e të me puthnin në të gjithë trupin. Dhe pasi me shtrin në shtratë, filuan që të kërcenin për para meje që të dy. Kishin leshuar dhe pak muzikë dhe u shtrin të dy pran meje. Filova tani që t'i zhvesh unë ata të dy nga dalë. Duke I zhveshur dhe duke I puthur po ashtu. Ju thash që ndoshta është më mirë që të ma bëni këtë punën me radhë dhe jo njëkohësisht. Dhe ata ranë dakord. Fillova që të kryej marrëdhënie me njërin, por ai tjetri që po priste në divan duke na shikuar, nuk mund të rezistonte dhe erdhi u fot edhe ai. Unë e lejova edhe pse kisha pak dhimbje me të dy njëkohësisht. Por me pëlqente që ta bëja me të dy. Nëse mendoni që kam bërë gabim, bëjni videon like. A nëse mendoni që nuk kam bërë gabim, atëherë komentoni ose bëjni subscribe. Të dashur lexues, të gjithë ju që mendoni që ka bërë gabim kjo grua, e cila ka tradhtuar burrin, pa asnjë arsye, bëjni videon like. Faleminderit shumë të gjithë juve që do shprehni sinqeritetin dhe do bëni like videon.